Mila Leri, kësë ke ftu me mbjell pëmë, si sa, nuk shkojmë me ftu dhe mu, ta kësha mjeli, ku dioni, i selvi. Je zyrtarisht e ftuar, kemi dhe dy javë kohë më. Që që në dy javë të ardhshme, pra, duhet cilësh Selvin, unë do cilë lopatët. Okej, okay, po më tregoj se duhet me shku dhe parukjerja. Se do bëjmë foto, se për atë do më lidhemi, se ku ti plasi për pëmën. Ditë të them që ata që bëjnë foto dhe që le themi ku shkoj unë, është 1/10 e atyre që mbjellin realisht. Ka shumë njerëz që e bëjnë komplet në qetësi dhe në... Po, kur dikush të shikoj, se baba mbush 80 vjeç dhe ka fiksim që ti jesh, pa te që si aprisht, në qofë se jam i lirë në atë orar. Ose në qofë se një nga shokët e mi jam shkujti një shoku i më parë se të vje këtu, dhe më tha, Aleksi bën 3 vjeç, tha, dhe kam e fiksim të vila lirë të ambilin bashkë. I thashtë, unë Aleksit nuk e aprisht gjallë në botë, kështu që do jem aty. Që... Pem një dhe për të martuar dynjan pas ke qeni paparë.